Miqtë mi përshëndetje, takohemi si çdo ditë së bashku për të njohur me situatën meteorologjike në vendet tonë dhe kontinentin evropian sipas Meteoal. Zhvillimi i qendër me presion të ulët atmosferik në pellgun e Mezeut, ka diktuar kushtet e motit edhe për vendet tonë. Dhe për pasoj, moti vranë dhe shira të përkohshëm do të jenë bizotërues në të gjithë vendin, por deri në orët e mesditës, ku shira do të bëhen mesatar dhe intensiv fillimisht në zonat perëndimore dhe më pas gradualisht do të përfshijnë të gjithë vendin. Parashikohet që edhe orët e natës të na shoqërojnë në kushte të paqëndrueshme atmosferike me vranësira dhe shira. Temperaturat e ajrit do të rriten në mëngjes, por mesdita do të sjellë një rënje të tyre, duke luajtur vlerat ekstremale ditore nga 5 në 19 gradë Celsius. Era do të fryjë mesatare në tokë dhe fort në det, me shpejtësi për 60 km/h nga drejtimi i jugor dhe përpasoj në brigjet Adriatikut dhe Jonit do të gjenerojë dallgëzim 5 ballë, po cilat do të jenë kushtet e modit për ditën e nesërmë. Edhe nesër do të vijojë ndikimi i vlerave me presion të ulët atmosferik, ku gjatë orëve të para të ditës, modi do të paraqitet me vranësira dhe shira mesatare në pjesën më të madhe të tij. Ndërsa pasdita dhe mbrëmja do të sillin përmirësim gradual të kushteve të modit, duke bërë kështu që vranësira të mbeten prezente, por pa shira, të cilat do të jenë edhe të përkohshëm. Temperaturat e ajrit do të mbeten konstante në vlerat minimale, por do të rriten ato maksimale, duke u luhatur nga 5 në 21 gradë Celsius. Era do të fryhë fort dhe sidomos në det të hapur, me shpejtësi mbi 65 km/h nga drejtimi jugor, duke krijuar në det dallgëzim mbi 6 ballë. Për ditën e nesërme, vendet e rajonit do të paraqiten me shira intensiv dhe stuhi të fortë ajra, po ashtu edhe me vranësira të dhëndura dhe shira, të cilat do të jenë mbizotërues për pjesën më të madhe të kontinentit evropian. Ndërsa me kthjellime dhe vranësira të shpeshta do të jenë vendet e Evropës lindore. Ju falenderoj të gjithëve për vëmendjen, bashkë rikthehemi nesër.